jam një nën e verbër, falem natën, dhe ka problem sepse kur falem, falem me dritë fikur. Allahu turit Zotit në roft, dhe lusë Allahu në gjelalu që ta kompensoj këtë sprovë me xhenet. Ka thënë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, men ibtalahu Allahu bi faqdi habibatayhi kanat lahu al-janna. Kë e sprovon Allahu me humbjen e dy të dashurave të syve, dritës syve. Allahu do t'ja kompensoj me xhenet. Ka thënë dietarët e Islamit dhe çdo form tjetër handikapie ka të njëjtin shpërblim. Po shpërmend syni këtu si si më thënë forma më e lartë e sprovës që mund të ketë njeriu humbja e dritës së syve. Do të kompensojë Allahu me xhenet. Kështu që e para gjë bëj sabër, bëj durim, inshallah Zoti do ta kompensojë me xhenet. E dyta, nuk ka asnjë lloj gjëje për situatën që ti je se si falesh, nuk ka asnjë lloj problemi. Zoti të ndihmoj.